أحبك يا ربي. Allah, je t'aime. أحبك يا الله. أحبك يا الله. I love you Allah. मैं आपको प्यार करता हूँ अल्लाह. 사랑해요 Allah. أحبك ربي. Shef, sidomos këta xhamati pak më të shkolluar që më marr vesh. Kanë ka pak se është për ta shumë lehtë. E para thot kështu. Njerëzit e meqëm, ndëgjoni mirë, njerëzit e meqëm, e të shkolluar, kur t'i dhon do ide të forta, mendime të forta, ja refuzojnë akronçat e tij. Po ato ide i pranojnë gjenerata tjetër. Do më thonë, unë jem hoqë sot, me bane me full diçka që tash qëtu, ju ma bëni mu bajat. Pse? Se që kjo ideja em është e re për juve, edhe është e pa pranueshme për juve. Po çka ndodh? Nashta djemtë e juve kuptojnë idenë temë. Për që ta, njerëz që dhon ide të mëdhaja, që dhon koncepte, mendime, supozime të famshme, zakonisht nuk ja pranojnë njerëz që kanë jetuar me to. E pranojnë gjenerata tjetër. Darwini, a keni dëgjuar për Darwinin? Darwini kur e ka dhënë teorinë e evolucionit, krejt shkencëtarët e kostia kanë mohu. A dinë cilët e kanë pranuar? Gjenerata këtë ma vojnë kërë. Kjo është një falë ligji i jetës. Për që ta, disa opinione, disa mendime që i dhonë shkencëtarë, mendimtar, edhe buxhollarë, a besoni që ka një hoqë sot e jep një mendim, na nuk ja marrëm, na që falem se marrëm. Tek gjenerata mrapa neve ka me kuptu filozofinë e hoqës. Sepse këta janë njerëz me koka të mëdhaja, mendimtar të fortë, edhe i kanë i prognozojnë, i dhonë ide të çaq mëdhaja që tek ma vonë kuptohen idetë e tyre. E para. E dyta, këto dytën e kanë për një histori, për kazeni një prevoj private. Jem konë me një takim me një mezhlis, edhe u që njën i mbet e tha, hoq, a mund është dikun me gjithë në i fetfa, mus mu falë, i nga lorë të falë. A ki në i fetfa e dikun mus mu falë. Edhe unë të dash mja njës me full, të dash mja njës me përgjigja, ti normal me edukate, me qysh do të një hoq, e kisha unë një haxhi në krahin e djathtë. Haxhi i meqëm, ko gjaj ashper, tha hoq rriti se unë i përgjigj në këti. Edhe mur haxhia më merë me ta. E ja boni 8-0. S'kisha mujtër mja bo qashtu. Ideja është që njerëz të mëdhej, tash mos keq kuptoni po, njerëz që janë lider politik, kur të kritikohet, s'do të ai më merr me kritika, do të këta për rreth me mi bore pikat. Apo kuptoni, ideja është që për shembull ti e hoq vjen njëri të shon këto, bana më thy, ky haxhia do të më merr me to. Jo, se është e ult kur një njeri i madh kritikohet dhe ai vetë merret tash me kritikën. Jo, do të thonë i ka shumë hoxhallar të mëdhej sot që i kritikohen, po ai nuk merret me kritika, i ka të nxënësa ata merren me replikimin e kritikave. E ai haxhia po ndoshta jeni kurashtar me ditë që ka përgjigj. Nuk keni se? Po sigurisht keni se. I tha Atina po shoh sta lirohesh në dy raste lirohesh. Që mund i bën dy sene kur mos u fal, ha? E para tha vetë që të kryqin bënu katolik, si të bosh katolik, tani veç meshin e ki s'ki namaz. Edhe dyta që mund bosh budall, se si të bosh budall lirohesh me këtë. Besoni nësë kësha ditë që shtu mi u përgjigj. Une ish dash me kruajet në bipër. Ideja jam është që njerëzit e mëdhej, kur të kritikohen ata, që do të më merë me kritiken, do të dikosh afër tyne me mja bo kritikën. E treta, po ju përëmtoj se ka nevoj një ligjerat me majtë. E treta thot kështu. Për me arrit me zbulu thelbin e diçkafit, do të mi bo 6 pseja. Për me arrit me kuptu thelbin e një problemi, do të 6 herë me pyet pse. Pse? Në 6-ën e mërvesh dhe nasht, dhe në palc. S'kena vak me spjegu sot. Qfar dë një teme? Jo marrë me falë gjumon. Pse? Pse është farz? Pse o farz? 6 pseja do të mi bo për me arrit në thelbin e diçkafit. Po shkoj të dojt, pse? Pa i vllaznia nonës, pse janë vllaznia e çështje? Do të thonë, çdo çështje, nëse veç 6 jo më shumë, se më bën 7 filozofur. Jetë muhabet kot. Jo, veç 6 pseja. 6 pse.
po shkoj sot në punë. Pse? Po i kam robe fëmije, duhet me punu, e pse duhet me punu? E pse i ki robe fëmije? 6 pseja arrin me zbulu pse shkon në punë ti. Është e qartë? Dhe mos edhe në vendime. Mos të harroj me thonë. Në vendime është shumë më rëndësi 6 pseja. Për shembull ti po do me marrë një vendim. Unë po du me bleqit shtëpi. Pse? Po pse kako ishin e mirë? E pse kako ishin e mirë? E pse s'pe blejnë atë tjetërën? Pse s'pe blejnë i banesë? 6 pseja. Me 6 pseja arrin me zbulu sakt vendimi jëtë është i drejta ju. Punit është të kritike edhe pak. Faktë qëto i det, e para nështë të se arrut. E para ke njës të mëdhej, kur dhonë mendime nuk ja pranojnë ata që jetojnë më vonim i marrin vesh. E dyta ke njës që janë të mëdhej, zdo të më me kritike, këta tjertë i bojnë. E treta, nëse dënë më këthy në gjenesin e të qkofit, bëni 6 pseja. Edhe e funit është kështu. E funit tëtë lideri, kur të kritikohet, do të me i pranu kritikat, e jo me thonë, a keni pas që bojnë ana? Për shembull ti e zëtë shpi edhe djallit të të babre, pëse pja bojnë qëto. A di që i thu ti? Ti thu, ani pro, hajde ti bënë këtu. Po se përshama, ajo është kryetar komune, edhe unë shkoj e qërtoj pak, stash, ani thot, a jednohet, hajde ti bënë kryetar komune bëne. O, ti shef, unë e s'di me bëto, unë di që se si të e bo mirë. A dini që shi bjen kema thjesht, ty tu ka prish kërri. Unë nuk jam automekanik, unë veç di me të kallëzush tu ka prish. E ti atë që më thu, o, shash tu ka prish kërri, hajde ndreshe. Ja, nuk di me ndreshe, veç të kallëzuash tu ka prish. Dhe më thonë, ideja është që ka njerëz të cilët din me të kritiku, po nuk e din që shumë mirë, veç e din që o keq. A, është e qartë. Unë e muj me të kallëzu që e ki gabim, e qysh është, lëpe qysh është se di asun. A që e ki kez e di sigur. Po na qysh ja mujna na i dhëna, a pe din që, a pe shet që jo keq po, hajde ndreshe, ja s'di me ndreshe. E mos më këshilla pra. Ose mos më kritikon. Ideja është e lider të gabim, sepse lider nuk duhet kështu me mendu. Sepse lider duhet me ditë që ka njerëz në popull që e din që kjo punë gabim, po nuk e din me ndreq. Duhet me hulum të kush e ndreq.